Parashikimi i motit për ditën e sotme 18 qershor 2025. Intervale të gjata me diell dhe temperatura deri 35 gradë Celsius. Ditën e sotme në vendin tonë, që në orët e para të mëngjesit dhe mesditës, pritet të ketë në pothuajse të gjithë territorin shqiptar intervale të gjata me diell, ku më të dukshme ato do të jenë përgjatë gjithë vijës bregdetare të vendit tonë. Por parashikohet që në orët e pasdites vranësira të shfaqen në territorin shqiptar, të cilat më të theksuara do të jenë në zonat lindore dhe pjesërisht në qytetet e zonës së ulët. Pjesa e dytë e ditës rrit edhe lagështirë në ajër, duke krijuar mundësi për e beshet izoluara shiu në zonat lindore dhe pjesërisht në zonat qendrore me intervale të shkurtra kohore. Temperaturat e ajrit do të pësojnë në rënje në mëngjes, por do të rriten lehtë në mesditë, duke luhatur vlera ditore nga 10 gradë Celsius më e ulët në verilindje të vendit deri 35 gradë Celsius vlera maksimale. Era do të fryele deri mesatare me shpejtësi maksimale 40 km/h nga drejtimi i veri perëndimor, duke krijuar në brigjet detare dallgëzimin 2 deri 3 ball.